titullin porosit hinore për një jetë më të mirë, thamë se Allahu këtë dunjo nuk e ka kriju për me në bo azab, por këtë dunjo e ka kriju me shenja, dhe e mira dhe rahati janë këtë dunjo arrihet kur na i respektojmë shenjat dhe ligjet e Zotit. Në dersin e kalum, thamë një prej porosive për të arritë jetën e lumtur dhe për të arritë rahatin e jetës, thamë se njeri nuk është i obliguar me jetu dhe me vepru për të knaqë, për t'i knaqë tjertë. Momentin që njeri jeton, vepron, fol, mendon, planifikon, krijon, për mi knaqë tjertë, e ka turblu ujin e jetës vetë. Allahu nuk na ka ngarku me këtë. Edhe përmendëm, në më thonë, gjanë e gatë me shembuj. Andaj thot pejgamberi alayhis salam, kushtot raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nabia, wajabat alaihi al-janna. Ai që jeton me këtë parim, dhe kjo ka qenë zakoni pejgamberit sa për çdo mëngjes dhe çdo mbrëmje e ka thonë, jam i kënaqur që Zoti jam është Allahu. Domthon kjo është preokupimi jam. Por derisa jeta jeme është prej Zotit dhe çdo gjë që lidhet me jetën time është prej Zotit, obligimi i vetëm i jemi është me kënaqë Zotin. Nuk e kam obligimin me të knaqë ti, asë se ki obligim me më knaqë mu, me jetën tane, me veprimtarin tane, me fjallët e tuja, dhe më thonë, ti dhe une e kina një obligim, ajo është me knaqë Rabbul Aleminin. A thot për nga mbire, sallallahu alaihi wasallam, ai cili jeton me këtë parim, ai cili jeton me këtë parim, Allahu do të asjelë që me këtë njeri mu konë knaqët edhe njerëzimi, edhe e kundërta. Në momentin që na e thejmë këtë regull, të jetës tonë, ti mundohesh me knaqë njerin, mirë po njeri nuk knaqët kur njerë. E di që është njeri, si kurse angopët njeri me ujë detit, s'ngopët kur njerë, deri sa ti vjen vdekja. Qashtu nëse ti mundohesh me i knaqë njerëzit, kur nuk mundesh me arritë. Në modhën e humbë edhe knaqësinë e njerëzimit, e humbë edhe knaqësinë e Zotit, por edhe jeta, do më thonë, edhe jeta nuk ta jep rahatin edhe qetësin sa ti jeton jetën e kësaj dunjoje. Porosia e parë, këtë porosi që e përmenda tash, sa për rikujtim, kjo ke porosi e dersit kalum ata që janë kom prezent. Porosia e parë e kësaj ligjeratës është se jeta e ka një rregull. Ajo është se ndonjë çatë sa jep merr. Ndonjë çatë sa jep çaç merr. Me vetë tash çdo njoni ose me fillu prej muaj. A dënë me koni lumëtër? Kisha thonë po. Njëtën përgjigje e kisha thonë dhe ti. A dënë me koni gëzumë? Po. A dënë me koni rahatë? Po. Njëtën përgjigje e kina krejtë. E për mi arrit këto, dunjaja jetë a koni regullë, e cila jetë e respekton këtë regullë dhe në momentin që e thënë ti këtë regullë, edhe jetë e thënë regullin ndaj teje. Regullë e ashtë kështu. Sa jep merë? Çka do më thonë kjo? A dënë me konë i gëzumë? Sa jep gëzim të tjertë, fiton gëzim për vete. A dënë me konë i lumëtë? Qatë sa jep lumëturi të tjertë, qatë shki lumëturi për vetë vete. A dënë me konë rahat? Qatë sa ti jep rahati të tjertë, do t'jesh rahat njëtën tane. Do më thonë, kjo është regull i pathishëm. Dhe në momentin që njëri bëhet egoist, dhe lumturinë e sheh vetëm për vetë vetën, ai kur rahat s'mbot. Momentin që njeri e sheh lumturinë vetëm për vetën, ai kur lumtur s'mbot. Ai mundet me zotru këtë dunjon, ama rahatin shpirtërore, lumturin shpirtërore, tjetës ai kur nuk mundet me gëzu. Kur përmendet kjo si regull, truni e pranon miniher, mendja e pranon miniher. Mirë po, kur him këtë proces, për fat keq shumë njerëz e privon vetveten, domethënë nga kjo mirësi. Bën mirë, gjen mirë. Mirë, po për fat keq ne e them këtë rregull gjatë procesit me një defekt që na paraqitet. Ajo është për shembull ti e pranon këtë rregull thu, e po mirë kanë qeshtu, atëherë unë episod ja nisi të vazhdoj të bëj mirë. Po, ma du të me posë parasisht një sen tjetër, gjatë u thimit. Sikur se e kipa kur e merë kjerin edhe du të me shku në thim,
edhe i merr pajisjet që ka mundësi me të plasë guma, ka mundësi me të ndodhë ndonjë defekt rrugës, me të prish keri, edhe në momentin që të prishet keri, a e lënë ti kerin, a e lënë udhëtimin? Jo, me njëherë mundosh me regullu kerin edhe me vazhdu udhëtimin aty ku ke planifiku me shkue. E njëta është edhe në këtë procesin e gjetjes e rahatis njëtë. Nëse ti njësësh preparimit se unë për me marë lumëturi, du të me dhonë lumëturi, për me gëzu, du të me gëzu t'i kanë qeter. Duhesh me pasë parasysh se ati që i bënë mirë ka mundësi mos me ditë me thonë falimderit. Edhe këtu e kina na atë defekte. Dhe më thonë, qëto është e defekte? Që na këtu dështoj. Mirë, e di unë se du të me bo mirë. Ama po, ama ati që po i bëjë mirë, unë s'pa më thotë dhe falimderit. Qëto a problemi? E na qëto ngelmi. Qëto mini herë e morë minishtëna. Pse? Se ti tash haron. E, qëllimi nuk ashtë ti mi bo mirë atina. Qëllimi final, nuk ashtë ti mi bo mirë atina. Qëllimi final ashtë ti me gjithë rahatin në bëmirësin tane, që ta më së haro kur një. A në momentin që ti e haron këta, atër ti do më thonë delpi vetë vetës. Atër bëmirësin tane ti e bën në mënyrë formale. Bëmirësin tane e bën krejtësish për sendet ditësore. A qëllimi ashtë me bo mirë ti për me gjithë mirë ti. Ti bën mirë për me gjithë mirën ti. Ti e gëzon dikam për jetu gëzimin ti. Edhe na këtu e kina problemin më të madh. Edhe shpesher na këtë e shpalosni. Çka thojna? E, ku më bo mirë filanit, ama, ave se kisha ditë veç farë njëri janë shtë. Këtu alo ma problem është. Kur mësi bje pishmanit? Pse dikujt i ki bo mirë, edhe nëse s'ka ditë me thonë falimderit. Ma e keqe se kjo, edhe nëse t'ka shahadhve, bile du t'mu pregadit për ma keqë, jo vish mësë me thonë falimderit, ka edhe ma keqe sa mësë me thonë falimderit. Ma e keqe a qka është? Ma e keqe a është me thonë, për shembol, abe nuk e kisha ditë, ti pëse më kishe bo mirë, ti më kishe bo mirë për interesin tanë. Ka edhe kështu njerëzi, ka edhe kështu onë, sa herë ka pasë. Edhe besoj se çdo njonit i ka ndodhë kështu. I ke bo mirë një herë, dy herë, tre herë, katër herë, edhe ai kur e shef se ti vazhdimisht i ti bo mirë, edhe ti ai ja nis me dishuar. Edhe çka thot? Pse be kjo është un bo mirë, çka të shumon? Pse është un bo mirë? Ki ka ndonjë interesi? Ka ndonjë far interesi? Edhe një ditë, e dy ditë, e tre ditë, mas një kohë ai ta shpalos. Thot ti e të un bo mirë mua, se ti ki një far interesi, ti e të përfitu për diçka prej mua. Jo besë jam të përfitu kur gjandë. Përfitimin matë madhe kam për vetë vetën. Une Zoti, Allahu i madhë, më kam të kështu. Banë mirë, gjenë mirë. Banë keqë, gjenë keqë. Edhe u kri. Nuk ashtë më rëndësi ti mua am thotë falimderit. Nuk ashtë më rëndësi ti am shalë. Edhe nëse më shalë, përsëri ka me banë mirë. Ndërshëta personit vjallë mësë i banë mirë. Se për shembull, me dikant deltelashe, edhe mi banë mirë, ajtë tjetë në qafë. Mirë po, vazhdo tjetërit bani mirë. Mostu jam tonë, e, ka mundësi se dhe ki dyti me ndosë që kur i parë. Jo, mostu i kështu am ta. Mostu i kështu, se e prishë rahatin tane, e turblon ujin tanë. E për mësë me turblu ujin tanë, mësë e the këtë parim. Dëmënon, seher njetën tane, kujtë mund është mi bo mirë, bani mirë. Kujtë mund është mi bo mirë, bani mirë. Se Allah, dëmënon, kështu e ka bo matematikën. Ban mirë, gjenë mirë. Edhe nuk ka përjashtim as një anë, nuk ka mundësi me thonë dikush, valon e smuj me bo mirë. Nëse dikush për një me smunët me bo mirë, atër Zoti, ne u dubila, pas ka qeni pa drejtë, ndaj njeve. Allahu ka qeni ashtë i drejtë, në gjdo kohë dhe në gjdo vend, dhe me gjdo njonin. Gjdo njonit i ka thonë një farë mundësie me bo mirë. Sikur se ka thonë për nga mbesa, mës paq mundësi me bo mirë, mës paq mundësi heqa, ma bashi s'ki mundësi me bo mirë. Kur kujna? Gjdo njonin që e shef, busë qeshi. Edhe që ta, a mund është me arsjetu vetë vetën edhe me thonë, valla dhe smuja dhe me busë qeshi. Nëse smun është me busë qeshi, vëdoj një rëmujt e goja, edhe e ushtron vetë vetën edhe mësoh është për me keshi. Vëdoj një rëmujt e goja dhe e qelë gojnë edhe janis me dit me keshi. Andaj gjemot i ndëru. Për mësë me turblu ujin e rahatis, e lumëturis, e knatsis, e gzimit, njetën e kësoj dunjoje, mësoj e një parim. Parimi është, banë mirë, gjenë mirë.
por në këtë parim, vënoje edhe një aneks, një shtojs, që ish kanë thonë këtë pejgamber të Zotit, la nuridu minkum jazaen wala shukura. Këtë mirë që na po vabojna juve, këtë mirë që unë po të abajtije, unë prej ti nuk du me më thonë falimderit, hiqë më sumtuj, hiqë më sumtuj falimderit, se nuk po të thamë me më thonë falimderit. Kjo është puna jote, kjo është kultura jote, kjo është sjellja jote, a më thot ti falimderit, as nuk më thot falimderit, ajo, ajo lidhët me ti, nuk lidhët me bëmirësin teme, unë e kumë bëtë temën, e kumë kri, e kumë sos, unë e arita, unë e gjujta shigjetën, e gjujta shigjetën, e bonat mirën. Ajo është pjesa tjetër, është puna, puna jote. Kështu kanë thonë këtë pejgambert, ndaj çdo një populli, edhe pejgambert edhe njerëz të mëdhoj, nuk lidhen me falënderit, nuk lidhen me sendet thjeshta. Ato lidhen, domethënë, me synime të larta. Andaj na si musliman, por derisa e synojmë xhenetin, edhe e synojmë më të mirat, na nuk duhet më lidh domethënë me formalitete. Kjo është porosia e parë. Porosia e ditë. Xhemot edhe njëherë se unë për çdo ligjerat kam thonë se nuk du me zgjatë ma shumë se 30 minuta, se nuk du me ju bezdis, se dhe ju jeni me Ramazan, për dhe unë jam me Ramazan. Por me e keqë asë se neve kur në kap Ramazan i zdina munal. Kështu që kur t'i bajt 30 minuta, lirisht dikush në të mëtoje, po gjo, stop se te prove. Allah ishë problem, sa gjinë e kina këto. Porosie e dytë, jeta për me nashërbi neve, të cilën Zotit neve na i ka dhonë emanet, jetë e cila dhe më dhonë nuk i thenë regullat e Zotit në shërbimin ton, dhe i thenë regullat kur ne dhe më dhonë i thejmë regullat e jetës. Jeta i thenë regullat në dajneve, në momentin që na i thejmë regullat e jetës, të cilat regullat njetën ton i ka vendos Zotit. Cëla është regullat e dytë, ose porosia e dytë, jeta na thotë kini kujdes nga kohë e lirë. Keni kujdes nga koha e lirë. A dinive sa keq në hakimirët jeta në momentin që kohën e lirë e qojmë bosh. Nuk e kina idejnë se sa keq në hakimirët jeta kur kohën e lirë e qojmë bosh. Andaj jorasish Zoti a zhbetu në kohën. Edhe ka thonë, well asër pasha kohën. Kohën që ta këmë dhonë nuk është e jotje. Kohën që ta këmdonë nuk ki shansa me ble me pare. Kohën që ta këmdonë nuk ki shansa me gjetë kurkon. Kohën që ta këmdonë unë edhe ki kujdes. Well asër, innel insane lefi khusër, ka thonë Zoti, krejt njerëzimi janë në humbje, sepse shumica e njerëzve kohën e qënë bëshë. Dhe shumica e njerëzve kohën e lirë, në kohën e lirë fundosën. Shumica e njerëzve në kohën e lirë e varin vetë vetën. Shumica e njerëzve në kohën e lirë e bojnë azab vetë vetën. Shumica e njerëzve në kohën e lirë e humbin lumturinë, e humbin rehatinë. Illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Përveç atyre që kohën e mbulojnë me këto katër sende, përveç atyre që besojnë dhe jetojnë me besim, përveç atyre që bojnë punë të mira, përveç atyre që e këshillojnë njëri tjetrin dhe përveç atyre që bojnë sabër, domethënë e mbushin kohën. Me njënën prej këtyre e mbushin kohën, ama në momentin që ti e lën kohën të lirë pa ndonjë angazhim, pa ndonjë profit konkret, ta dish se koha dhe jeta ka me të hakmar shumë shumë keq. Kan thonë dietar, me e lën kohën të lirë pa ndonjë angazhim është një sikurse me dhe skerin, edhe e shtin shpejtësi, edhe e len. Pa shofer, ku shkon keri? Mundet një metra, 2 metrë me shku, me mojt baraspeshen. Masa njëna, ku përfundon? Ku përfundon? Përfundon, janë mur, janë dikun, ka me bën ndeshje, që ashtu jeta jo më bën ndeshje. Në kohën e lirë, sidomos. Nëse e ki kohën e lirë, edhe nuk ka ngazhosh me diçka që është në dobijën tane, ta dish se ti, do më thonë, jetën tane, e ke lanë, e ke shtin shpejtësi që timonin se ka kërkush. Volonin se ka kërkush. E kur se ka volonin kërkush, ta dish se jeta kamet ndesh. Djetarët kanë thonë, koha e lirë, është moment ku njerit i mundsohet me i qelë ato dosjet e vjetra. Parin njëherë, hiqë mësu angazha, dhe vishere.
Ku të shkon menja? Ose ka me të shku menja për të ardhmen, që ti nuk e din se shka mundet me ndodhë, edhe kjo është azop, ose ka me të shku menja në kalumën shka ke bon, edhe kjo është vedrasje. Kjo është vedrasje. Djetarët kanë thonë, koha e lirë që nuk kumbushet me punë edhe me angazhim, është më e keqe se dënimi që përdoret në burgjet e Kinës. A dini çfarë dënimi kanë në burgjet e Kinës? Unë se di dikon tjetër a përdoret jo, a më në Kinë përdoret. Edhe është përdor në kohën e perandorisë e Ndelusit. Kur muslimanët e kanë sundu Spanjën, pasi që Spanja ka ra prej dorës muslimanëve, qatë shumë dhe qatë keq i kanë bë azab, sa që i kanë shti me një qeli, që s'kanë mujt me livrit, dhe më dhënë asë në gjatë, asë në të majtë, edhe ja kanë shu ka një pik në krye. Ka një pik. Edhe një shkanë dohë me njerin, ka një pik me dhe shu. Brenda 24 orëve, ti qmejnë dhe shbosh budovë. E djetarët kanë thonë, më dhënë, aje që e kalon kohën e lirë, pandë një angazhim, fundin e kosiki. A do një argument për ta? Po sot be shumica e problemeve psiqike është për shkak se kohën e lirë na nuk e kina me angazhime. Një shembull, edhe pse ndoshta është pak e prekshme. Ama kjo realitet. E kini pobe si qohën saba me telefonat. Më dhem krija, më dhem dora, më dhem shpina, mirën mend. Tu ishën gjithë familja është. Pse ndodhin këtare? Pse? Se s'ka shka banë. Si qohët sa banë, a i din një punë e dinë. Kohën e lirë, një anis mu ankuat. Kur ka kohë njëri mu anku? Kur ka kohët lirë? Kur ankuat njëri? Kur ka kohët lirë? Dhe kjo në vetëvrasje. Edhe kjo në ndodhë. E kumë po një ndërë, si u qohën sa banë, ndodhë i kështu, edhe për gjithë ditë njëtën. A kurse a i cili e ka me plan program jetën, ka plan program ditor, ka plan program javor, ka plan program mujor, ka plan program vjetor, ka plan program tjetës, ka plan program tjetës. Ai s'ka ko edhe mi dhim dikun haron, edhe mi dhim dikun haron se i dhem dikun. Po kjo ndodh, realisht ndodh, abe se cilit be i dhem dikujna, se cilit i dhem diçka dikujna. Dikujna i dhem kërija, dikujna i dhem dora, dikujna... Jemi njerëzëm, në sikur se koha që ndryshon, ndryshon edhe organizmi jonëm. Edhe me ndryshimin organizmi tonë, ashtë pa tjetër dikun me dhimtëm. Mirë po njeri që e mbush kohën në angazhim, a i s'ka vakt mua në kua. S'ka vakt mua në kua. Andaj, kanë bo një farë ekspertizmi, kanë bo, njerëzit ekspert, i kanë morë dy veta. Njonit ja kanë dhonë një punë fizike, prejnë saba, deri në mbrëmje. Kurse tjetërit i kanë thonë, ti kina me qëti me një hotel shumë të mirë, në krevetin më të mirë, ama viç kime nejtë. Veç kime nejtë, kur gjonë s'kime bo? Kina me dhonë, me hongër, me pia, më nënë, ama viç kime nejtë. A këti tjetërit ja kanë thonë një shati, edhe i kanë thonë, ti kime punu, punë fizike. Edhe kur i kanë marë të ditë, cëli ja kanë me i lumëtër? Ai që ka punu e? Ani pse a lodhë, ama do më dhe, a i s'ka pas vakt, përshem me menu edhe me mindu dhintat, dhe me qelë dosjet e vjetra. A i ka punu me një qëllim, deri në shtatë ka me punu, edhe mas shtatëve ka me pushu. A i do më dhe, se lodhë trunin e vetë, as me t'kalumen e as me t'ardhën, kurse ki njerin kokër shpinës. Ha, nëse ka netë shtatorë, shka ka bon për shtator ki? Ki prejnë 5 vjetë kret doset i ka qelë. Po leqi doset e vjetra. Por tash janis mi kryu dhe doset treja. Edhe lodhët truni, lodhët shpirti, shka ka me ndodhë, shka ka mu bon, qysh ku ka përci, shka qysh te ka mdojnë, edhe humë, lumëturia. Edhe ki kur e dinse e shtator, mas shtatorve, shka ka me ndodhë me muë? Unë shtator ka me ne qëtë në krevetë. Shtator ka me konë komod, ma shtatorve, alo ma keq ka me pasën të, se zdi shka ka me bon. Kurse aji që ka punu, aje din ma shtatorve që ka me bon. Aje din se,
kam e shkuën gjumë, kam e pushu, ose kam e angërbuk, edhe të nesërmit, apet kam e punu. Kështu që gjemati ndëru, jeta, që Zoti neve na i ka dhënë emanet, nuk na jep rahati, dhe nuk na jep komoditet, dhe nuk na jep atë që na e kemi planifiku, nëse kohën e kalojmë bosh. Kjo është porosia e dytë. A gjitha minuta u bënë? Edhe 5 minuta, ku e dy sa kam me folë, a lo shumë ka. Porosia e tretë, edhe me qëta e përfundoj e gjitha. Porosia e tretë është, jeta në thot neve, gjënjom ti thot. O ti nderu, si ti, në këtë format që jeti, deri të Ademi Alesam nuk ka si ti. Edhe prejtë ti, deri në ditën e kiametit si ti nuk ka. Këshërëm që të sa jemi, a jemi mbi 50, nëse jemi. Asë njoni nuk i përngjon kjetërt. Asë në pamjen fizike, asë në pamjen e mbrenshme, asë në shijen ton, asë në sensin ton, asë në dëshira tona, asë në mosh nuk kemi njësoj. Në më këtë jemi të ndryshëm. Jeta i thot për me jetu ti lumtur edhe rahat, jeto me dëshirat e tuje. Jeto me sensin tan, jeto me stilin tan, jeto me formatin tan. Edhe mos u mundo personalitetin që Zoti ta ka kriju enkas për tije. E ka kriju enkas për ti. Mos u mundo mu shkrim personalitetin e tjetrit. Se në momentin që ti shkrijesh personalitetin e tjetrit, shkoj lumturia, shkoj rahatia, shkoj qetësia, shkoj komoditeti, edhe ti ban ndeshje për çdo ditë. Do më thonë, gjdo njoni ashtë në formatin e vetë, andaj respektoj e vetë. Respektoj e vetë, qashtu që shijem. Qisht ka falë Zoti i madhë? Qisht ka falë Rabbul Alemini? Respektoj e vetë. Edhe kur njëherë, mos u mundo me folë si tjetëri. Mos u mundo me hangër si tjetëri. Mos u mundo me jetu si tjetëri. Mos u mundo me uvejsh si tjetëri. Mos u mundo me i hup ato privilegje që Zoti ti ka dhonë. Allah në Kur'an surën Bekare thot, Ueli kullin wijhetun huë muë liha, festebikul khajrat, gjdo popullet, gjdo njonit, ja kam dhon një anë, në të cilin anë a i duhet me jetu. Festebikul khajrat, në gjdo më punë të mira, qështu që Zotit ti ka kryuam, qështu që Zotit ti ka falë. Në më dhonë, për me shiu jetën tane, edhe për me shiu rehatin e jetës tane, në më dhonë, shifi ato performanca tuja. A dini vetë shka është me e keqet e në? Që shumicës njerëzimit i kalon njëtë dhe ai nuk arrit me njohë vetvetën. Nuk arrit me njohë vetvetën se e kreti jetën e ka kalum u bon si qetri. Sikur se për shembull, e kini po kerët. Ka BMW, ka Mercedes, ka Golf, ka atë. Për shembull, e se cili be e ka atë heshin e vetë, e ka atë bukurin e vetë, e ka atë komoditetin e vetë. Nëse mundosh për shembull ti ato performancat e Mercedesit me ishtin Golf, del dallash. Ose të golfit mi ishtë një Mercedes del dalash. Në më thonë, se cile e ka të vetën, qashtu qish ashtë më i bukur njeri. Qashtu qish ashtë, e ki pasurin më të madhe. Andaj edhe djetarët kanë thonë, njeri i përngjohën botës pëndve. E kini pa vetë drunit qish janë? Sa loj druni Zoti ka falë? Sa loj druni ka falë? Nuk e di më. Se nuk ashtë lëmija jonë me ditë. Thot, njeri i përngjon botës pemve. Ka pem që ashtë e thartë, ka pem që ashtë e amëllë, ka pem që ashtë e gjatë, ka pem që ashtë e shkurë, ka pem që, do më thonë, në këtë stinat e vitit, do më thonë, e jep fritin e vetë. Ka pem, do më thonë, që e jep vetëm e një stinë. Kështë që, do më thonë, se cila pem e ka bukurin e vetë. Por shemë, pema e bananës, por shemë. Nuk mundët, por shemë, me zonë venin e pemës ftojit. Ftojit e ka eshin e vetë, ftojit e ka shien e vetë, ftojit e ka atë vendin e vetë, kombinimin e vetë, edhe banana, por shemë, e ka kombinimin e vetë. E njëta është edhe me njëri. Ti e ki formatin enkas që Zoti e ka kriju për ti, që ti nuk banë mu shkri edhe mu asimilu në personalitetin e tjetër. Dhe në momentin që na, por shemë, e prishmi këtë regull, edhe jeta e prish regullin ndaj neve. Andaj edhe dietarët kanë thonë, gjdo njoni me performancat e veta që i ka, ashtë një ajet i Zotit
që na nuk duhet me refuzu ato ajete. Shia jote është ajet. Stili jote është ajet. Ajete kuptoni që do thonë. Ajeti Kur'anit. Ajeti Kur'anit është me shkrim që Zoti do më thonë na shpjegon dhe na sqaron. Por realisht do më thonë kërshi ajetit Kur'anit kemi Allahu ka edhe ajete tjera. Ajet je ti. Ajet jam unë. Ajet je ti me performanca që i kije, që Zoti ti ka dhonë për të mirën tane. Andaj mos i mohat ajetet e tuja që Zoti ti ka dhonë. Mos vëm shel derën. Mos i gjujmë bërlok. Se kjo është njëtë sikur se me mohu Zotin. Andë më thonë, kultivoj, zhvilloj ato të mirat dhe ato veqëri që ti ka dhonë Zoti, kemi undi shumë më rahat, shumë më mirë, edhe shumë më komod se sa më mundu, për shembull, me hangër, me shijen e dikujt tjetër. Po, e dini vetë na çka jemi të hekëm. Na hajmë për çetër kan. Edhe kjo është problemi më i madh. Na të dashmë kur e bojna për çetër kan. Edhe vorimi kur e bojna për çetër kan. Edhe shtëpia kur e përmenda unë, po është mirë me përmend shpesh herë për mua vetë disu. Edhe shtëpia na kur e bojna nuk e bojna për shijen tonë. Pse ka bën tjetri? Ndoshta mua sum pëlqen, ndon, po pse ka bën tjetri? Nëse unë nuk e baj si ai, kur të vinë të unë s'kam me ma lavdruhe. Edhe tash, për diri sa ndodhë kështu, unë tash kam me bosë si kur aj, edhe pse shumë pëlqenë, po kam me bosë si aj, që kur të vinë të unë, me më thonë, au, be qëfar shpije, pas këndë reqë. Faktikisht, do më thonë, na, me formatin tonë, jetojna si pas performancave tjetërit. Kështu që, jeta, është qaqë precize, edhe kemi thonë, nuk ka hatër, ndaj kukujna. Kërkujna, heq, s'ka, nuk mund është ti me rishfet me korruptu jetën tane. Mund është me korruptu muhe, mund është me korruptu dikan, ama jetën, s'mund është me korruptu. Andaj dhe më thonë, nëse jemi korekt ndaj jetës tonë, edhe jeta ka me qenë korekt ndaj neve. A gjia, a mujme fulalaje? Ha? Po kri, Zoti është përbleft, ju dhash do të mirë, Allahu na bëgatoft me të mira që Zoti na i ka dhënë. E lut Zotin e madh që kjo jetë, të cilën Zoti na i ka dhënë, të jetë në shërbimin tonë, por paraprakisht na të jemi në shërbimin e vetvetes tonë. Kur kemi shërbimin e vetvetes tonë, edhe jeta do të na jep komoditet, do të na jep rahati, qetësi, siguri dhe mbi gjitha na i siguron jetën e përhershme, ajo është jeta e ahiretit. Vazhdojmë inshallah nesër, nëse kemi imër, shnet edhe kuvet. Selamun alejkum.